shkruan Sokol Pepushaj. Sali Berisha, Aleksandër Meksi dhe Fatos Nano vodhën mbi 400 milion dollar të letrave me vlerë. Askush nuk e di vlerën e tyre në fakt. Zyrtarisht, me firmë të ish-kryeministrit Aleksandër Meksi, janë të dokumentuara 120 milion dollar, por është punuar disa vite pa licencë dhe grumbullimi ka vazhduar edhe në qeverinë e Fatos Nanos deri në vitin 2000. Viktimat të mashtrimit shtetror janë mbi 45.000 familje. Ato kanë depozituar zyrtarisht bonot e privatizimit ose ndryshe letrat me vlerë. Përmes fondit Anglo-Adriatica në vitin 94 nisi grumbullimi i gjithë pasurive dhe asetëve të shtetit komunist, që ishte vlerësuar dhe ndarë në letra me vlerë. Zyrat e fondacionit ishin në katin e dytë të Hotel Rogner. Punonin aty Kosta Trebicka dhe Piro Kushi. Trebicka tashmë është vrarë në mënyrë të dyshimt në gjuetinë në Korçë, ndërsa për Kushin nuk ka asnjë informacion. Për 2 vjet ish presidenti Sali Berisha dhe ish kryeministri Aleksandër Meksi u kujdesën që ky fondacion të punonte në të zezë, pra i paregjistruar fare. Letrat me vlerë sipas fondacionit i bënin shqiptarët aksioner të biznesit të Genly Group, që kishte aktivitet në shumë vende të botës, përveç se në Shqipëri. Genly Group drejtohet nga Don DeMarino dhe Declan Genly, njëri amerikan dhe tjetri irlandez. Kompania u licencua nga Sali Berisha dhe Aleksandër Meksi më 23 prill 1996. Objekti ishte aktivitet biznesi në Shqipëri. Po çfarë investoi? Asgjë. Thjesht ka vjedhur qindra miliona dollar dhe ka ikur. Në një gjyq të vitit 2007 në Irlandën e Veriut, Declan Genly ka pranuar se ka hyrë si ndërmjetës për të paguar disa deputet irlandez që të ndihmonin qeverinë shqiptare të shmangnin shembjen e skemave piramidale me një skem të organizuar të krimit shtetror. Deputeti irlandez Liam Lawler u pagua së kohë 340.000 dollar nga qeveria shqiptare. Edhe deputeti tjetër irlandez Frank Dunlop ka favorizuar Genly Group në kombin të ndihmës dhe asistencës që do t'i ofrojë qeverisë shqiptare. Është pranuar ndërhyrja e ish-deputetit Liam Lawler, por është e mundur ndërhyrja e një tjetër ish-deputeti në rritjen e aksioneve të kompanisë VAT si pasojë e paktit me qeverinë shqiptare. Është korrupsioni për masave skandaloze, garnitur shumë e pasur për FBI. Anglo-Adriatic ka Dege Genly Group i ka depozituar dhe lëvizur milionat nëpërmjet 14 sporteleve të ish-bankës së kursimeve dhe transaksioneve të tjera të sofistikuara. Vrasja e ish-bankierit Artan Santo mund të ketë prapavit të krimit ekonomik në kurrizë të këtyre 45.000 familjeve. Kjo skemë mashtruese ka funksionuar deri në vitin 2000. Ish-kryeministri Fatos Nano ka vazhduar projektin e ndërprer nga tranzicionit Aleksandër Meksit dhe Sali Berishës. Të gjitha qeverit më vonë u kujdesën të ruajnë enigmat e vjedhjes skandaloze të djersës së shqiptarëve. Ja pra, skandali është kaq i thjeshtë. Paratë e shqiptarëve u vodhën ndërsa familjet e Sali Berishës, ish-kryeministrave Aleksandër Meksi dhe Fatos Nano, janë të pasura për te imagjinatave me përralla. Kjo te meriton të tre tituj. E para, gati arrestimi i tre ish-kryeministrave ja vjedhja e 400 milion dolarve. E dyta, 400 milion dolar të Berishës, Meksi dhe Nanos garniture mirë për FBI-n. Titulli i tret, Berisha, Meksi dhe Nano vodhën letrat me vlerë të 45.000 familjeve. Edhe pranga duhen tre palë për Sali Berishën, Aleksandër Meksin dhe Fatos Nanon. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.